Këtë vit fillon pastrimi dhe vlerësimi punës së gjykatësve. Pse duhet bërë këtë gjë në gjyqësor? Të pastrojmë gjyqësorin prej elementeve të dëmshëm që vinden në të, dhe të sigurojmë për qytetarët në sistem më të drejtë, në sistem më azhur. Si do të realizojë këtë këshillë gjyqësor? Për shembull, gjykatësit e gjykatave themelore i vlerësojnë kolegët e tyre nga gjykatat e apelit. Po në këto gjykatës, me ligjin e ri të këshillit gjyqësor, në çdo 4 vite duhet të nënshtrohet kontrollit nga ana e këtyre komisioneve apo trupave speciale për punën që e kanë bërë. Pas vlerësimit të caktuar të tillë nuk do të shkarkohen automatikisht gjykatës nëse kanë marrë më pak pikë. Domethënë, ato do të llogaritet si gjykatës jo të suksesshëm. A kanë ose jo integritet antarët e këshillit gjyqësor për të realizuar pastrimin e gjyqësor? Me ligjin e ri për këshillin gjyqësor janë para pa kushte pak më të vështira në lidhje për fitimin e vendit si antar në këshillin gjyqësor praktikant. Sidomos për domethënë për antarët që të gjithë kuvendit, domethënë janë para pa për vojë pak më madhe të ketë integritet të jetë në nivelin e detyrës që kërkohet. A jeni të sigurt se të jerë sështë që pyte, sepse prokuroria kanë ngritur para disa ditësh ose javë, kanë ngritur një akt akuz dhe ajni antar aktual i këshillit gjyqësor. Nëse këshillit gjyqësor kemi ndërmarë, e kemi lehtësuar veprimin e tij duke ja tërhequr imunitetin antarit të këshillit gjyqësor, për atë dhe jemi në pritje të ka të drejtë vote këtu tani. Jo, ka të drejtë vote, sepse akoma e vezon ligjërisht nuk i mirët statusi antarit të këshillit gjyqësor derisa i urdhëtohet procedura. Për këto dhe shumë çështje tjera, për gjithë më të hollësishme jep antari i këshillit gjyqësor Milezi Mustafa në ndiqni.